Kisha ortodokse, apostull Pavli dhe Shonasti në Durrës ka pritur ditën e sotme një numër rekord besimtarësh. Kjo diell ka qenë një rëndësie të veçantë për ta, pasi kanë kremtuar Pashkën, ditën e ngjalljes së Krishtit, rikthimin e shpresës dhe besimit. Atë Spiro Kostoli shprehet se pavarësisht kushteve të vështira, ngjallja e Krishtit mbizotëron në zemrat dhe shpirtrat e njerëzve, duke uruar të gjithë besimtarëve në këtë ditë të shenjtë mbarësi dhe për shumë vjet Pashkën. Në kushte të pazakonte, të krishterët ortodoks kremtuan këtë Pashkë dhe je kemi bindjen dhe kemi shpresën dhe besimin e plot se Zoti i ngjallur do të mbush me gëzim, me fuqi dhe me dritë zemrat e të gjithë të krishterëve dhe të gjithë besimtarëve në varë botën. Uroj të gjithë të krishterëve gëzuar Pashkët, Krishti u ngjall, gëzuar e për shumë vjet.